Përshëndetje miqtëmi. Mirë se vini te klubi miqve. Tema për sot titullohet: Njerëzit vetmohues gjen kohë dhe vend në jetën e tyre për të ndihmuar të tjerët. E vargu biblik që do të na shoqëroj sot është tek Filipianëve kapitulli 2, vargjet 3 deri në 4. Dhe thotë: Kur bëni gjëra, mos lejoni që egoizmi apo krenaria të jenë udhërrëfyesi juaj. Përkundrazi, jeni të përulur. Tani, a i dini emrin e kësaj luleje? Disa e quajnë një narcis. Është me të vërtet pjesë e familjes së narcisëve. Narcisus është një fjalë greke që shpesh lidhet me mitin e një djali të ri me emrin Narcis, i cili ra në dashuri me reflektimin e tij. Thuaj se Narcisi nuk mund ta përballoj konkurrencën me lulet e tjera në një vazo, sepse ajo tërheq vëmendjen tek vetja. Është shumë krenare. Është e vërtet, ato nuk kombinohen mirë me lulet e tjera dhe më së miri shfaqen vetë ose me narcisë të tjerë. Deri më sot, ne e quajmë narcis dikë që është kaq i fokusuar tek vetja, saqë nuk ka ndjeshmëri apo empati për të tjerët. Pra, është një narcis. Por ne kemi një shembull shumë të mirë si Jezusi, i cili ishte krejt e kundërta. Ai kur nuk pa interesin e tij para nevojave të tjerëve. Apostulli Paul komentoi shembullin dhe mësimin e Jezusit dhe na tha që të zgjedhim përulësinë mbi krenarinë dhe t'i vëmë nevojat dhe interesat e të tjerëve përpara tonave. Unë ju këshilloj që këtë javë të ndiqni këtë këshill. Mos u fokusoni tek vetja juaj, por përpiquni të shikoni për dikë që ka nevojë për ju. Ndiqni shembullin e Jezusit. Kështu ju do të bëni të lumtur njerëzit që ju rrethojnë. Siç ju e dini, gjithmonë në fund të mesazhit ne bëjmë një lutje të shkurtër. Prandaj unë të ftoj të bashkohesh bashkë me mua tani. I dashur Jezus, unë të lutem ty të më ndihmosh që të mos jem krenare, por të lutem më bëj të përulur dhe më ndihmosh që të bëj të lumtur të gjithë njerëzit që më rrethojnë. Në emrin tënd, unë lutem duke thënë Amen. Ky ishte mesazhi edhe për këtë javë. Do të shihemi përsëri. Mirupafshim.